Jam i shkarë, jam i lojtur, s'jam mirë. Po unë mirë jam, ç'kam që bërtas kështu? Po ky lalaj do të na bëjë si vete, na ka hequr vizën fare. S'dim çfarë të bëjmë, të futemi në rrugë të mbarë dhe të vejmë në shkollë? Apo të futemi në rrugë të shtrembur edhe ta kalojmë tërë jetën burgjeve si lalaj? Kjo është çështja. Megjithëse dhe kjo rruga e shtrembër s'është aq e keqe se punët i zgjidh me celular. Makinën e le me çelësa brenda s'ta ngacmon njeri, lekat po www.com, femrat po www.com, edhe tërë kanë respekt. Kjo është gjëja më e çuditshme, unë s'e kuptoj pse i respektojnë kaq shumë këta njerëzit që nuk janë pa shkollë, mo burri i dheut, mo lelelerit e mi, po gjëja më e bukur. Kam parë një ëndërr para dy ditës. Po më kanë dhembur brinjët në gjumë, më ka ikur mendja, jam gajasur fare, po ju them. Kam parë ëndërr sikur kisha kapon motër. Edhe ishalla dalin ëndrra thuaj se na i ka enjtur kokën fare na i ka enjtur. Po gjëja më e bukur ishte se edhe atij i pëlqente. Të shikonit kapon me kaçurela të gjata që i derdheshin mbi supe. Edhe ç'ma përdridhte trupin me një trup të bukur. E ngacmonin çunat e lagjes. Njëri, tjetri, oh, i pëlqente kuçkës, ishte bërë kështu peri fare, oh. Betoju që s'po flisje mbrapa krahëve. Me rob motre burrë shpie. Zuri be plera. E, ku kemi motër ne, mo, hajde. Hajde, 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 hajde. Po e për lala se nuk po flisja, do më thënë po flisja, po e kisha nga malli. A, po, i, ç'ke? Ç'ke bre, erdha veti, ja Mos u afro kësaj radhe fare, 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 mos u afro. Ik këtu, ik këtu. Të kemi Do t'ja bërë. tregoj çfarë ke bërë sot. Tashi do t'ja them çfarë Po, ke Lero, bërë. si E di çka bërë sot, o? Do t'ja u them, do t'ja u them. Po si s'të mban gjë barku, si s'të mban. Ty ta mbajti barku, jo mua. E di çka bërë sot, thash ta fus në rrugën e mbarë dhe të drejtë të krimit. Po bolla se do na Thash do nxjerrësh ta- bojën. Po e mo ti i zi e ç'boj të dalë, le të dalë mirë, mirë të bën, të do dalë çik boja. E di çka bërë sot, se shikoj dot mo shikoj. Ble. Avash se të ranë dhembët, avash, avash. I thash që tashi do fillosh me vjedhjen, pastaj fillon grabitje, plagosje dhe vrasja, grada më e lartë. Edhe e mora për vjedhje dhe e shpura në një nga këto makinat kështu që janë si shpi kështu, rulotët që Nga ato që bëjnë fast food, E he. mo kështu me të futur, ku di unë ç'janë ato. Ja dhash Markuçin, i thash ik fute në vërë e serbatorit edhe vidh naftë. Veta atje e thithe e thith kur ju bën sytë si puf ka kaq. I më iku Genci, thash mbeta pa Genc tashi. E mo, Kur e. ç'të shikoj, mo e ç'të... Ç'të shikoj, në vend ta kishte futur në vërë e serbatorit, e kishte futur në vërë e banjës që kishte makina. Thithe, thithe atje i vajtën sytë kaq, ik mos më ri afër, ik. Ai po I çik, dhash ai. dhe një kleçkë të kruante dhëmbët. Ai po Ik, çik, ik, ai po ik. çik. Ik mo që këtu, ik. A bë, Elda. Elda. Ç'është mo ky? Avash te Tirani, që Kapi, ato që kapi, të bien, kapi. avash, avash. Unë prandaj dua të vete në shkollë të lartë, o lala, që mos i ngatroj më verat. E, në një verë i bie fyllit jot, prap në shkollë më thua mua, e? Po të bre lala, shkolla në qoftë se vete ditë për ditë të rrit. Po veç në shkollë për të zgjatur ty apo për të mësuar, mos na u mendjen tashi. Po për të dyja bre lala, dua të diplomohem të bëhem njeri, o burri dheut. Urdhra, Çfarë janë këto? shifi. Vi. Vi. Vi diploma. Kapo me diplomë. Se mo çfarë jemi ne, si Ue. jemi njerëz neve, mos kemi diploma, ha? Ue, 1, 2, 3, 4, 5. E, janë gjashtë atje, dy i ke të ngjitura bashkë, e. E. Ha, po kur i ke marrë këto ti? Në burg, në kaush, në izolim. Kur kemi qenë, të rritën në shkollë kemi qenë neve. Po ç'ne në shkollë ti, kur ke vajtur në shkollë ti? Si mos kemi vajtur neve në shkollë, e, ka njerëz që vjen në shkollë, ka dhe shkollë që vjen këne njerëzit. Po këtë që- Pastaj mjafton të kesh para, ore, se të lusin vetë këta, hajde, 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 hajde. Po, bre, si- Edhe kaq diploma nuk i ka as Vladimir Iliç Putini, ore, jo unë. Ore! Universiteti Qelqi Hoteleri Turizëm. E, po kam bërë dhe master për moteleri atje. Jo mo! E, e, që ta dish. Jo mo! E, mo, jo mo, e, mo, e, e. Universiteti Vjeshta Inxhinieri Gjembash. Ajo është inxhinieri lulesh, po s'ka më lule dhe e bëra për gjemba. A, po kjo tjetra peshorja e drejtësisë. Mo sa më ka lodhur kjo shkollë, kjo ishte për avokat. Mo që më ka nxirë jetën. Lere më shkollë e vështirë, po e bëra që e bëra. E bere, e? Po. Të ka lodhur shumë. Të ka lodhur shumë, po këto tjetrat që janë këto, inxhinieri pyjore. Ku kam qenë ndonjë në pyllur, mo ç'mi ke E mo kjo thotë. Inxhinieri pyjore. Time është kjo. Tani Do ma avokat. kem bërë dhuratë për ditëlindje shoqëria. Të se kam bërë. Po ç'ne ti me të këto more lala, kur ke vajtur Ne, po njëri? si më unë po të them kemi vajtur na menin nga burgu, kemi qenë 5 nxënës shembullor me burgim të përjetshëm. Edhe? Po ku mbaj mend unë, o tash i njerë që me ardhja i mësuesja, me ardhja i mësuesja më tha, ka po mos gërit se po zgjon shokët e klasës. Edhe ja kështu kemi vajtur në shkollë. Edhe ti lala si ke qenë për librin Guinness, njerë si e ngritur në mësim. Jam ngritur njerë në klasë të dytë. O? Po si ja? Jo, Po të mo. kam thënë më që në gjuhë kam thyer ligjet e fizikës. Po ma ke thënë, po ç'bere kësaj radhe? Si ç'bera më, më tha, ka po ngriu, isha me ekurin në bankë. Me, po beja paralele. Me ekurin më, po jo po po beja gira, me ekurin, o, pu. Mo ç'ke që pështyn tash? Të mbështyvi ekuri, jo, jo unë, ai. Të... O, ekuri, ai E. që kur vete për të fikur qiririn e tortës në vend që ti fër, të, ti fryj i pështyn. Po, ai, Të, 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 ai të. kam mbështyr që më ka lindur, më e. E di e mbaj mend edhe? Edhe më tha, ka po ngriu, më tha, mësusja, më thuaj dy për emra. Mbeta, i thash, kush, unë apo kyme? Ulu 10, më tha. Jo, E, mo. më ja, thash, ka që thjesht qenë ka shkolla, e lashë shkollën. Ja. Jo, mo. E, më, e, e. Jo, mo. E, më që me bën kështu tash. Jo, e mo, që- jo, po, lere lala e ndava mendjen. Lere, nuk e që do, nuk i ha qeni, po të them, po të kam bërë, ore. Po mirë, ti përderisa ke marrë tërë këto, pse s'ma merr edhe një mua? Po që do më po të them, si një njeri në punë s'të fusin, si as qeni, po të them. Ko sa më kanë marrë paratë, po të them. Tash i do t'ja shpjetë të më kthejnë lekat. Qi do, ja, të tëra në rregull, ja, ne i kemi bërë shkollës të fusin në punë. Lere lala se tashi ma mbushe mendjen. E. Me këto që më ke thënë një herë, ma ke mbushur mendjen top. Kot nuk thonë, të madhit vetëm pip, mos i dëgjoj. E, ashtu qyrë që Tera më të tjera respektove dëgjoj. një. E, Jam ashtu bërë qyrë. diplomaci aspirina, çfarë? Sheqerka, o, jam bërë Karamelka, sheqerka, e. thuaj, karamelka. Çfarë do bësh tash, do ikësh në burg, e? Jo, re lala, E. të konkuroj për balerin? Më shkon. Po ik mos se do të marrë Edi Rama prej model Shatërvani, ç'ma ke këtë, ç'ma bën? Po, po i ke mente, më po kot e ngra unë deri tash jo. Çfarë ngre? Po atë që e ngre ti para dite, çfarë e ngre, e? Po se bre lala, që për të vete njëri? Ti do bësh atlet. Atlet? Po. Po ç'kuptim ka kjo bre Që t'ja lala? kalosh plumbit, prandaj do bësh atlet, se ma o që mendje fare tash, mu zhduk urgjent, Lala, po ne urgjent, jemi në lejlër. urgjent se ta futa, urgjent, hyp plerë se të kam vlla. Qysh mo ky mo shkollën sotën?